të dashur miq, në fakt për gjithë ata të cilët kanë qenë ndjekës politikave në qytet, të jetës aktive sociale, e njohin Avisa Lushin si kryetarin e Këshillit Bashkiak. Në një pozicion, në fakt kam përshtypjen për herë të parë femër pozicioni kryetarës bashkiake i kryetarës Këshillit Bashkiak apo edhe më herët kishte pasin tillë. Jo, edhe më herët, po. Ndërsa dy mandate, jo pak të si e ndan pjesën tënde akademike, të profesionit tënd nga pjesa publike, çfarë të ka dhënë dhe çfarë i ke dhënë ti pjesës publike? Atëherë po, është e vërtet, unë për dy mandate kam qenë antar e Këshillit Bashkiak dhe në mandatin e dytë për një periudhë gati 2 vjeçare kam qenë në krye të Këshillit Bashkiak. Aktiviteti politik ka qenë krahas aktivitetit tim akademik, ka qenë mjaft aktiv sepse e ndjej veten pjesë të politikës, dhe mund të të politikës lokale dhe konkretisht të forcës politike që unë përfaqësoja, të Partisë Socialiste. Ka qenë një periudhë sigurisht që më ngjall nostalgji, një periudhë aktive në të cilën unë kam fituar një eksperiencë jashtëzakonisht të madhe, sigurisht të qenit si përfaqësuese e komunitetit në Këshill Bashkiak është një përgjegjësi e lartë, por njëkohësisht kam fituar edhe një eksperiencë mjaft e rëndësishme gjatë periudhës që kam qenë antar e Këshillit Bashkiak. Akoma më tepër kjo eksperiencë është përforcuar akoma më shumë kur un kam qenë në krye të Këshillit të Bashkiak për periudhën 2 vjeçare. Ishte një periudhë mjaft intensive, një periudhë e cila më bëri të kuptoj shumë element, mënyrën se si duhet të drejtoheshim drejt Këshillit të Bashkiak, mënyrën e komunikimit me anëtarët e Këshillit të Bashkiak, zonja dhe zotëri mjaft të nderuar përfaqësues të komunitetit të Florës, dhe sigurisht të gjitha këto shërbyen që un të fitoj një eksperiencë mjaft mirë në këtë drejtim, krahasuar edhe me bashkëngjitur edhe me formimin tim akademik dhe me funksionin tim akademik në Universitetin e Florës. Thënë që politika ndonjëherë më shumë të merr. Nuk mund të them të merr, por në një farë mënyre më ka marr nga koha që unë mund të jepja në funksion të formimit tim të mëtejshëm akademik në kryer natyrë detyrave në vazhdimsi për të formuar akademikisht, por sigurisht edhe unë ka marr nga politika, ka marr eksperiencën, ka marr elemente të tjera të formimit tim të përgjithshëm, të cilat sigurisht tani më kanë bërë më të sigurt, më kanë bërë më aktiv dhe më të përgjegjshëm në atë se çfarë unë kërkoj nga politika dhe se si duhet të integrohem në politikë në vazhdimsi. Në fakt, grua në karrierë është fjalë e madhe në Shqipëri, sepse sigurisht ka përballë mure, pengesa dhe le të themi shumë gjëra të vogla të cilat na ndonjëherë pengojnë. Sa e lehtë është apo sa e vështirë është që të bësh thjesht në karrierë, thjesht edhe në politikë në Shqipëri, në një vend si Vlora, lokalitet i vogël me njerëz që jo gjithmonë kanë formimin e dur politik apo pikpamje dhe këndvështrime. Në fakt është e vërtet, të qenit në politikë, sigurisht që ndesh dhe në hendekë ndesh në situata të cilat të bëjnë që shpesher të bëjnë të mendosh që të triqesh, të bëjnë të largohesh nga jeta politike, sigurisht kjo vlen për politikën e madhe, por njëkohësisht në një qytet si Vlora, detyrimisht ndodhesh përballë situatave të cilat shpesher të bëjnë të pengojnë të vazhdosh të punosh dhe të integrohesh në jetën politike. Dhe sigurisht i kam ndeshur edhe këto vështirësira, por ndoshta të qenit për një kohë shumë gjatë, sepse unë në një moshë shumë të hershme kam filluar të aktivizohem në jetën politike, duke ngjitur shkallët e karrierës, nëse mund ta quaj kështu, gradualisht, dhe për të arritur më pas në ato pozicione që kam patur në Këshillin Bashkiak. I kam ndier këto vështirësira, të cilat qoftë në jetën e komunitet, por qoftë edhe në aktivitetin tim profesional në një farë mënyrë nuk më kanë lejuar që të realizoj ato lloje synimesh që kam patur, por them se me dëshirën e madhe për të ecur dhe për të përfituar në karrierën time në vazhdimsi, kam mundur që t'i eliminoj, kam mundur që t'i neutralizoj dhe kam arritur atje ku unë kam menduar se duhej, ka qenë e duhura. Në fakt, kur ka qenë momenti që ke thënë jo, nuk mund dhe më do dorëzohem, apo se ke menduar asnjëherë?
jo nuk e kam menduar asnjëherë. Do të thënë momenti i këtyre viteve fundit ka qenë pikërisht për shkak të mbylljes së studimeve të doktoraturës, gjë që ishte mjaft e rëndësishme për mua, por jo për t'u larguar asnjëherë. Sigurisht, domethënë unë do të vazhdoj të kontriboj, ashtu sikurse në çdo fushatë elektorale kam qenë pjesë aktive, por jo për të larguar absolutisht. Domethënë do të jem aty, do të vazhdoj të kontriboj, por pa lënë më një anë edhe pjesën time të profesionit, e cila sigurisht ka disa elemente të cilat duhet përmbushur, sikundër edhe thash, studimet e mia doktoraturës më kanë marr pak kohë nga e përgjithshmja, por sigurisht jo për të më penguar. Ti je një nën e dy vajzave që përveç se të ngjajnë shumë, janë shumë fëmijë shumë të mirë. Si është tani që ato po rriten, që kuptojnë që në fakt i kanë të dy prindrit personazhe të njohur në qytet, ka një lloj komportimi apo ka një lloj normaliteti në gjithë raport? Të qenit nën sigurisht është gjë më e rëndësishme dhe është gjëja për cilën sigurisht domethënë njeriu përpiqet, punon, lufton sigurisht domethënë që të arritë përveç se të rris, por njëkohësisht të japë edhe një formim ashtu siç duhet dhe domethënë si është më e rëndësishme edhe për fëmijët. E vështirë mund të them është sepse tashmë ato ndodhen në një moshë, sidomos vezimat në një moshë domethënë delikate dhe ka nevojë për një mundje shumë të madhe nga ana ime si nën, por e të dyve, pasi rritja e fëmijëve dhe përkujdesja dhe edukimi i tyre sigurisht kërkon përkushtim nga ana e dy prindërve. Nuk kemi munduar asnjëherë, domethënë nuk kemi patur sesionim që tek fëmijët tan të implementojmë pikërisht faktin e të qenit dy figura publike, pasi edhe bashkëshorti im si gazetar, të cilin është edhe është kolegu juaj, jemi munduar që të dyja të rriten me frymën e dëshirit fëmijë sikundër gjithë moshatarët e vet, të rriten me ato të cilat u ofrohen si gjithë bashkëmoshatarët, pa kaluar caqe të cilat janë limitet e moshës, por që duke u qëndruar pranë, duke u dhënë dashuri, përkushtim, sikundër çdo prind fëmijës së vet. Çfarë aspironi disi në karrierën personale? Cilat janë pritshmëritë e tua, shkalla e radhës që të doje dhe përkushtohesh për të ngjitur? Atëherë sigurisht pikësimet e radhës janë që unë të përfundoj studimet e mia, të mbyll domethënë studimet e mia të doktoraturës dhe tema e diplomës sa afërmi, në mënyrë që formimi im akademik të jetë tjetë më se i plot, jemi formuar akademikisht në punën time për të cilën jam shumë e interesuar dhe pa diskutim, do më thënë është gjëja, është mjaft e rëndësishme, por kurse si nuk mund të them që është e vetmja, pasi edhe në jetën politike, gjitha kontributet e viteve të tëra, unë vazhdoj, aspiroj dhe sigurisht do të vazhdoj të jem pjesë aktive e jetës politike në momentet e caktuara. Doktore shkencash? Për pako, në përfundim të temës së diplomës, sigurisht edhe ti doktor shkencash. Ju e ushtroni profesionin në radh parë pranë parsore apo konkretisht duke qenë se jam pedagoge funksionale, jam pedagoge me kohë të plot pranë fakultetit, është pak vështirë. Nuk e ushtroj si profesion, por nuk e ushtroj si profesion që të jem që të punoj për shkak të pranë të sëmurit. Por praktikat mësimore që ne realizojmë na bëjnë që të jemi gjatë gjithë kohës pranë pacientit dhe sigurisht domethënë duke qenë në kontakt dhe duke aplikuar dhe praktikat mësimore të reja, të reja më të fundit që dalin tek të sëmurit, sepse duke i mësuar studenti, ne e praktikojmë drejt për drejt dhe ata e mësojnë përmjet nesh tek pacienti në mënyrë të tillë që njohurit i kenë jo vetëm teorike, por të shohin se si ato realizohen në praktik. Kështu që nuk jam shkëputur nga profesioni, sepse ai profesion është domethënë që mua më ndihmon për të qenë edhe një pedagoge suksesshme në këtë fushë, në të cilën jam duke dhënë mësim në pranë Universitetit të Vlorës. Në një kohë kur ka pasur një sër ngjarjesh të fundit rënduar mbi figurën e gruas, është shumë e rëndësishme për dhënë mesazhe dhe të thëna qartësisht dhe të artikuluara nga goja e njerëzve cilët kanë punuar dhe punojnë çdo ditë për të arritur mirëqenien e tyre personale, të familjes tyre, por edhe arritja në karrierë është më e fortë sesa e përcjell nga media apo rishtas nga kushdo tjetër. Keti një mesazh për të gjitha gratë, për studentët, për
Sigurisht, duke qenë në kontakt për ditë pothuajse me studente, kjo na ka bërë të kuptojmë pikërisht domethënë se çfarë problematikash të ndryshme kanë femrat, kanë studentet femra, kanë femrat në përgjithësi, dhe ajo që unë doja të thoja të gjitha do të ishte është pikërisht fakti që të mos dorëzohen asnjëherë, të luftojnë për veten e tyre, të luftojnë për familjen e tyre, sepse është shumë e rëndësishme. Në qoftë se ne nuk përpiqemi për veten tonë, pa diskutim që do të jetë shumë e vështirë ta kërkojmë prej të tjerëve. Pra çdo femër, çdo grua, çdo nën duhet të përpiqet për më të mirën për veten e vet, për familjen e vet, sepse kështu mund të arrijmë ato të cilat ne do të kërkojmë nga vetja jonë. Unë nuk kam për të shtuar diçka tjetër. Unë doja të falenderoja vërtet shumë që ndam së bashku këtë hapësirë në studio, duke të uruar vërtet shumë suksese në të përditshmen tënde, në karrierën tënde, edhe në aspiratat e tua si nën, si grua dhe si pedagoge. Ndërsa ftesa vjen e hapur për të tjera herë me të tjera projekte më madhore se sa këto të realizuara deri tani. Evis, faleminderit. Faleminderit edhe juve dhe suksese në editat e mëshme. Faleminderit. Mish, ne do të kalim sërish të muzika për të rikthyer pas pak në studio për ndarje të fundit informacione.